Policia e Shkodrës vion të shoqëroj personat të tjerë që dyshohet se kanë lidhje ose DNI për kamerat që ishin vendosur në disa rrugë kryesore të qytetit. 21 kamerat e instaluara në ambientet publike dyshohet të jenë vendosur nga grupet kriminale për të vëzhguar revizjet e kundërshtarëve, por edhe të vetë policisë. Burimet bëjnë me dije se ka dyshime të forta që pas kamerave qëndrojnë dy fiset, Bajri dhe Lici. Të shoqëruarit deri në këto momente besohet se kanë njohje me antarët e dy grupeve kriminale, por që kanë mohuar të kenë pasur dieni se kush fshihet pas vendosjes së kamerave. Ndërkohë, uniformat blu kanë kontrolluar disa ambiente për të gjetur serverat, por nuk ka ende asnjë gjurmë. Nuk përjashtohet edhe mundësia që serverat jenë vendosur jashtë vendit, madje dyshohet se kamerat menaxhoheshin nga Gjermania nga pjesëtarët e grupeve kriminale. Në hetime është përfshirë edhe një grupi i posaçëm specialistësh IT nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit. 21 kamerat ishin vendosur në dy lagjet më problematike të Shkodrës dhe në akset rrugore që lidhin këto zona, konkretisht në Dobraç dhe në Kiras. Kamerat ishin instaluar prej kohësh, por asnjë zyrtar i policisë, edhe pse ishte në dieni, nuk kishte guxuar të jepte urdhrin për çmontimin e tyre.